Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka njoftuar të gjithë personat që klasifikohen si profesione të lira, se do të duhet të fillojnë të bëjnë deklarimet mujore si të listë pagesave, ashtu edhe të tatimit mbi të ardhurat personale. Ndryshimi vjen pas hyrjes në fuqi të ligjit të ri të tatimit mbi të ardhurat. Ky ligj i futi profesionet e lira në skemën, sipas së cilës do të duhet të paguajnë nga 1 janari nga 15 deri në 23% tatim mbi fitimet e njohura, ndërsa më parë profesionistët e lirë që ishin regjistruar si biznesi vogël i bënin deklarimet e listë pagesës një herë në 3 muaj. Tashmë ata duhet ta bëjnë deklarimin çdo muaj. I njëjti afat çdo muaj vlen edhe për pagesën e kontributeve të sigurimeve shoqërore, shëndetësore dhe të tatimit mbi të ardhurat nga punësimi. Afati për dorëzimin e listë pagesës dhe kryerjes së pagesës është data 20 e muajit vijues. Deklarimi i parë është listë pagesa e muajit janar me afat deri në shkurt 2024. Tatimet paralajmërojnë se nëse nuk respektohen këto afate ligjore, kjo do të përbëjë shkelje tatimore dhe do të dënohen me masë administrative. Ligji prek 29.000 profesionistë lirë në të gjithë vendin. Në listën e profesioneve të lira u përfshin aktivitetet e shërbimeve të IT-s, të kontabilitetit, avokatët, arsimi, mjekët, agjentët e pasurive të paluajtshme, agjencitë e lajmeve, agjencitë e punësimit, të sportit, operatorët turistik e të tjerë.